وبهدي طه نقتدي، من نور أحمد نهتدي، وبهدي طه نقتدي، وبسنة المختار نصنع للورى خير غد، وبسنة المختار نصنع للورى خير غد. قد كنت سمحا طيبا عمت سجاياك الربا، قد كنت سمحا طيبا عمت سجاياك الربا، ولثغرك البسام غنى كل طير مطربا، ولثغرك البسام غنى كل طير مطربا. لك يا حبيب الله وهدي تحياتي، بلغ الحنين مداه فمتى اللقاء ياتي، أهدي تحياتي. من نور أحمد نهتدي، وبهدي طه نقتدي، وبسنة المختار نصنع للورى خير غد. إني محب فاشهدوا بهواه قلبي يسعد، إني محب فاشهدوا بهواه قلبي يسعد، فبحبه زينت نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فالمدريم تقدمتم الله تماضلشم خاصة مشيرة محمد صلى الله عليه وسلم بشوط تيدا تجد أطلت تسلم تفاصيل تتمير دير نتيجة نجفيمة تكونيس بري فيارس تترقومي طون صلى الله عليه وسلم أي تسيرينو كيف فرندرون يرزد كيف فرندروا اللهم نفذمش شبرين فرندرين كشيل التزاميس تسبرمين vlau Hoxhës Remzijes dhe gjithë ato të cilët u banë sebeb për këtë iftar, i cili iftar ka domethënie të shumta, nuk është ngrënie e ushqimit, mbas ndoshta jashtë njerëzit hajnë edhe ushqim shumë më të mirë, por këto është takim vëllazëror i muslimanëve, afrim i zemrave, afrim i supeve dhe afrim i shpirtave, dhe s'do mend se këto shpirta kanë qenë zbashku kështu në këtë besim dhe në këtë kible, edhe në kohët kur ishmi shpirta, andaj edhe Allahu xhallahu ala ka mbledh këto. Andaj edhe lutem Allahu xhallahu ala që ai na mbledh kështu sikur që jemi në xhennetul firdaus me pejgamber, me shahidë dhe me njerëz të mirë. Këshilla ime për veten edhe për juve, ndoshta Allahu bën dobi në zemrat tona, është vëllezër se sikur që e shijojmë këtë begati të madhe të Islamit, sikur që e shijojmë këtë iftar kështu, këtë harmoni që e ndjen njeriu, këtë amërsi shpirtërore që e ndjen njeriu për vete, duhet mundohemi edhe tjerëve t'u shijojmë. Është një luftë e madhe mes shejtanit edhe njeriut. Është një luftë e rrët, e vrasht, një luftë e shejtanit që mundohet ndoshta edhe 1% prej njeriut të ndalë, apo edhe më pak se përqindja, sa i përket Islamit të njeriut, sa i përket kësaj harmonie, sa i përket këtij xheneti të Allahut në tokë që është. Kështu kanë thënë të parë tonë, me të vërtet, po të kishin ditë mbretërit dhe bitë e mbretërve, se si ndihen musliman apo disa qaste prej qasteve të cilat i kalojnë musliman, do të kishin marrë me shpatë, sikur që i kanë zakonat tonë i marrë me shpatë, sikur që i shohim që bëjnë në sipërfaqen e tokës, në rrugën toksore bëjnë zullum, bëjnë tirani, i marrin selet me fuqi, ndërsa kjo fuqi që ata e shprehin vetëm se u ashton fuqi muslimanëve, edhe harmoninë muslimanëve, edhe kënaqësinë muslimanëve. Andaj vëllezër, kjo fitohet vetëm me besim. Por, nëse dëshirojmë na që Allahu subhanahu wa taala të na jepë edhe më shumë këtë begati, na e vazhdon këtë begati, vëllezër, duhet të mendoj për tjerë jashtë xhamisë. Do të mendoj për njerëz të tjerë që nuk agjerojnë. Do të mendoj për njerëz të tjerë që nuk janë udhëzim. Do të mendoj për njerëz të tjerë të cilët nuk thonë la ilaha illallah, apo nuk i dinë kushtet e fjalës la ilaha illallah. Patjetër. Prandaj, këshilla ime është për veten dhe juve, mos bëni musliman vetëm për vete, bëni edhe për tjerë.
kështu ka qenë i dërguari jon sallallahu alaihi wasallam, kështu ka qenë Abu Bakri, Omeri, Uthmani dhe Aliu radiallahu anhum ajma'in, kështu kanë qenë imam të musliman me çdo kohë. Nëse tjerë kanë bërë zullum, nëse tjerë kanë shkel, nëse tjerë kanë luftuar musliman, kur është dashur në vendin e duhur me tregu mëshirën e muslimanit ka tregu. Sikur që ka tregu Salahuddin al-Ayyubi, mëshirën e vet me robërit krishterë. Në këtë mënyrë, edhe vetëm në këtë mënyrë, ka mundësi të bëmi na shembull për tjerë, ka mundësi që na ta fitojmë mëshirën e Allahut subhanahu wa taala, kemi mundësi të arrijmë këshillin kënaqësi edhe më shumë. E pse mos bëmi vëllezër fabrikë e Islamit na? Pse mos bëmi na fabrikë e Islamit? Pse mos prodhojmë njerëz të tjerë? E dim se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e shkiroi me këtë vitin e tetë. Po? E pa bani një herë haç? Jo. Që du të tregon mushrikëve dhe tjerëve se muslimani e man besën dhe e man fjalën, se musliman kanë dhura, se musliman kanë të drejtë. Dhe vetëm me këtë drejtësi Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe nxënësat e tij, të cilët dolën nga medresja e tij alayhi salatu wassalam, patën mundësi të ambjellin një pjesë të madhe të njerëzve Islamin në zemër. Patën mundësi të ambjellin Islamin në zemër. Shumë prej persianëve, shumë prej romanëve, shumë prej egjiptasëve, shumë prej berberëve e shumë rreth. Derisa arriti pas disa vite, Tariq ibn Ziyad në vitin 711 në Span. Allahu qëtë i knaqë për jetër. Vëllezër, kanë qenë musliman për tjerë, jo vetëm për vetë. Kanë falë namaz natën, natën e kanë pas për vetë, e ditën e kanë pas për tjetër. Kanë mendu që edhe tjetër të bëhen musliman, a Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në hajjatul wada në tregon një hadith tha: "Rubba hamili fiqhin ila man huwa afqahu min." Ndonjëherë një batës i fiqhut, një dietar, një përcjellës i haditheve të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, një i udhëzuar, ka mundësi që diturinë e vet, udhëzimin e vet, ta dalë tek njëri i cili do të jetë më i dishëm dhe më i udhëzuar se ai, dhe kjo është ajo fjalë që mungon muslimanëve sot, që duhet ta thënë musliman, që duhet nëse të udhëzojmë, të themi tjerëve, për të udhëzohen. Sikur që i tha i plaku, atij djaloshit, që në tregoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se një popull u bë musliman me sakrificën e atij djaloshit, i cili u përgatit për magjistar, mirë po i doli hoxh. I thoi thers në rrugën e Allahut, ai plak që u bë sebeb për të promovuar musliman këtë djalosh, i tha anta al-yawma ya bunayya anta al-yawma afdalu minni. O Birjem, sot je më i mirë se unë. Rashi e prej për gjysë, me shakë. Shkujt e ka Allahu Gjellewala. Por e tha një qelës të suksesit që e bërë këtë djaloshi. E të në kështu du të bëjmë e tjerë. Kur t'i shojmë tjerë që e më të mirë se na. Thënë, vazhdo po. Ti më njëso, du të apërmëm realitetin. Nga se i gjithë dështimi që është në sipërfaqen e tokës, është prej shejtanit dhe prej njerëzve që e ndjekin shejtanit, atë qelësi i dështimit është se Iblisi ma kumë s'ka pas mundësi me durue vlerën e Ademit alayhi salatu wassalam. Pra le të themi tjerëve, ti më njëso, afrojnë njerëz të tjerë, komunikoni me tjerë, nga se qelësin që e kanë disa prej reprezentanëve në kohën e sotit në thirrjen e vet, që e kanë është komunikimi me njerëzit. Qoftë edhe në batin nëse bëjnë, qoftë edhe të kotë nëse bëjnë, a na në hak, na në vërtet, na në këtë harmoni, në këtë kënaqësi, ata do edhe më shumë vëllezër të thrasin tjerë, të afrojnë tjerë, mos vomi të ejrën me tjerë. Na lutim Allahun subhanahu wa taala që Allahu xhelala edhe tjerë që muslimanë Allahu t'i kthen në fen islamin siç duhet. Që të përçafojnë islamin siç duhet. Na lutim Allahun subhanahu wa taala që të takojmë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe bëmi sebeb që sa më shumë njerëz të bëhen nga ummeti i tij, dhe të krenohet Muhamedi sallallahu alaihi wasallam neve. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Allah shpërblet hoxhën për to këshilla në dashur që më dha, dhe Allah shpërblet gjithë ju besimtarë të marrës, selam aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh. شفاء لروحي وحبل المتين ورحمة قلبي وحصن الحصين. شفاء لروحي وحبل المتين ورحمة قلبي وحصن الحصين. وأمن حياتي وخير الدليل
إذا تهت يوما مع الحائرين. فقرآننا هدينا والحبور وبشر يسلم